para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Olta Gixhari ishte personazhi më i komentuar gjatë kohës se ishte pjesë e spektaklit më të famshëm në Shqipëri. Ajo e lalojë në mes për shkak të mallit që kishte për djalin e saj që e kishte lënë jashtë. Së fundmi, Olta Gixhari ka realizuar një Ask Me a Questions, ku shumë njerëz kanë dashur të dinë më shumë rreth saj. Dikush e ka pyetur si është ndjerë kur ka mësuar pas daljes nga shtëpia, se gjysma e shqiptarve e urrenin, dhe Olta është përgjigjur krejt sportivitet duke thënë: "U lumturova shumë, që e para kisha gjysmën tjetër të shqiptarve, dhe që kisha shkaktuar ndjesi kaq të fortë si dashuri u rrejtje, pasi është pika më e lartë e suksesi që mund të mbërrihet nga një reality show. Por mos harroni që një fije e holl i ndan, edhe kur dola të gjithë më donin përsëri brenda shtëpisë", ka shkruar ajo.